për Gjilani. Rasti i mbrëmshëm, i cili u boni një rikëtim, por i izolu, si pas neve, një punëtore teknike me banim Gjilan, po që punon në një spital privat në Prishtinë, ka dalë e infektuar dje, në fakt është konfirmu nga institutit kombëtar mbrëmjen e kalume, duke realizu dhe testin me COVID-19 në Prishtinë. Sa kontaktet e saja sot e kanë qënë numrin 9, jenë antarë familjes dhe kontaktet e familjare së saj në disa persona tjetë, që nga 28 mostra që sot qendra regionale shëndetit publik Gjilani ka marë, 9 ka rezultu pozitiv. Ne në këtë moment jemi në takim të emergjensave civile pranë shtabit për parandalimin e prapis COVID-19 në Gjilani dhe po e bëjmë shtrirjen e kontakteve duke mos lejut metet asë një rast anash, eventualisht nga mundësia kontakteve, e kondër që nga mbram, dhe rrësot 28 kontaktet e para, ne i kemi testu në mëndzet, për cilave ka rezultu non. Praktikisht, burimi është qendra spitalore private në Prishtin, punëtoria teknike, po motra medicinale, punëtoria shëndetsore, e cila natyresht në kontingentin e matë luftës kondër Covidit si teknike medicinale, ka qenë mobilizume, organizume në sektorin privat, po që fati këtë i saj, kontakti i saj në Prishtinë dhe kontakti në familjen ka bo që Gjilan sot të rikëthehet numri të infektuarve dhe për kundër që ne lakurën e olimpike në zero tash është rikëthy në 10 taste në vetë izolim, gjithë janë me simptomat leta ose pas simptoma, dhe në menaxhimin e qendrës regionale të shëndetit publik dhe emergjencave civile Gjilani. Tuar patjetër që ka lind spitali i Prishtinë, spitali në Idej, aja ka është paciente e cila në fazën e lehonisë, ka lind një fëmijë të shnosh, por që sot është konfirmu me COVID pozitiv. Krejtë rastet janë ose lidhje familjare me punëtorës shëndetësore, ose nga kontaktet e familjarëve të saj. Për që burimi infekcionit është kësë spital në Prishtinë, për ne është shumë e rëndësishme kur e dim burimin infekcionit dhe kontaktet. Të mandej e izolojmë në këto kontakte, i nështrojt vetë izolimit dhe detyrushëm, gjitha këto familje, i vendosën kontrola emergjensave civile, vendosë karantinën të plotë, tashmë edhe me vendim.